Pas vetvrasjes së 39-vjeçares Alma Arazi me fëmijët e saj në Lumin Buna dhe sipas policisë për shkak të dhunës në familje nga bashkëshorti, autoritetet policore janë vënë në lëvizje për të goditur çdo rast të dhunës në familje. Vetëm këtë tenite kanë përfunduar në pranga 4 persona pasi ushtronin dhunë ndaj familjarëve të tyre. Në Korçë u procedua penalisht në gjendje të lirë një 22 vjeçar, pasi dyshohet se ka dhunuar bashkëtuesen e tij 15 vjeçare, ndërsa kjo e fundit ka marrë urdhër mbrojtje. Ndërkohë po në qarkun e Korçës, një 32 vjeçar është vënë në pranga, pasi ushtronte dhunë ndaj bashkëshortes me të cilën ishte në proces divorci në qytetin e Pogradecit. Ndërkohë në Elbasan është vënë në pranga një 42 vjeçar, pasi ushtronte dhunë ndaj bashkëshortes dhe vajzës së tij të mitur. Arrestim ka patur edhe në qarkun e Dibrës, ku policia aty ka vënë në pranga një 46 vjeçar, banues në fshatin Luz, i cili ushtronte dhunë ndaj bashkëshortes së tij. Edhe një 32 vjeçar në Fier është vënë në pranga, pasi sipas policisë dhunonte bashkëshorten. Nisur nga rastet e dhunës në familje, pak më parë nuk u vend kaluan ndryshimet në kodin penal, që parashikonte ashpërsim të ligjit. Edhe ministri brendshëm Tauland Balla, pak ditë më parë nga Shkodra, u kërkoi vajzave dhe grave që ta denoncojnë dhunën dhe bëri thirrje edhe për bashkëpunimin e qytetarëve në këtë aspekt.